Lëviz me makinat më të shtrenjta, jeta luksoze djalit të deputetit të ndjer Hajdari. Djali deputetit të ndjer Azem Hajdari Junior është vetëm 19 vjeç, por ka arritur që tani që të depërtojë në botën e fuqishme të Instagramit dhe rrjeteve sociale. Ai tashmë ka rënë sy për makinat e shtrenjta dhe jetën luksoze që preferohet shumë ditëve të sotme nga të rinjtë. 19 vjeçari lëviz në kryeqytet me makina luksi, të cilat arrin deri në 120.000 euro. Madje ai shpenzon shumë dhe për veshjen dhe ble atlete të firmave të shtrenjta që vlerësohen nga 500 deri në 1000 dollar. Është një prej pasanikëve të rinj të kryeqytetit. Frekuentues i pabeve më me emër në Tiranë, gjithnjë gjendur në zonën VIP. Sipas atyre që e njohin, Azem Hajdari Junior ka marrë për ditëlindje një dhuratë teje të kripur, një avion G6.3 me vlerë maramendse.